data 2 shtator, ora 10, do të jetë seanca e radhës për Fredi Belerin për të gjykuar përfundimisht kërkesa e tij për lirim e kusht. Ndërkohë që në seancën e sotme, juristët e burgut të Fierit, i EBP Fier, kanë paraqitur raportin e vlerësimit për sjelljen e tij me nota pozitive, por ai ka brenda raportit edhe një vepër penale e cila u kundërshtua nga avokati Fredi Belerit, duke thënë se nuk është marrë një vendim gjykate, por për juristët e burgut, vepra penale është e kryer lidhur me masakrën e peshkëpis në Gjirokastër. Siç është e qartë, me jurista burgjesh, me drejtorët e gjithë burgjeve e mbajnë brenda në burg pa raportit. E solim më në kundër raportin sot ditën e fundit. U shqyë se merë lehen e zakon se gjukata. E gjithë kjo ka kaluar në një maraton në debatesh mes prokurores Oljana Gjergjefi dhe avokatit Eugen Gjuzeli për të mbritur pikërisht në kërkesën e gjukacit për një seans tjetër në datën 2 shtator ora 10, ku do të mbri edhe blersimi shërbimi të provës bashk me një plan individual për Fredi Belerin.